Përshëndetje, jemi me poetin Toni Nikolli, cili pati fatin që në mjediset e Universitetit Vitrina promovoi librin e tij të katërt të titulluar Emri yt. Mirë se keni ardhur në ambientin ton. Mirë gjeta. Faleminderit. Si u ndjet gjatë promovimit? Cilat janë ngresat tuaja? Të them të drejtën, ishte një surprizë e bukur që më bën nga Universiteti Vitrina. Nga misë të misë gjitha këtu, të cilët jo vetëm që më ndihmuan, po më pritën me një ndërësi të jashtëzakonshme, si me që jenë një vizitor ose një mik i përhershëm i këti ambientit. Diskutimet të ndryshme që bënë aty ishin shumë prekse, me emocionuan shumë dhe u duk vetja ta mamë një tërë sikur ishëm shtintin. Dhe ju vërtet duhet të ndjerim si në shkentuaj, pasi edhe kryusit e dretusit e universitetit janë në e një ka zonë ku nuk e një lindur, jenë rikur. Nështë kjo ishte edhe dëshira ime që në fillim, që e kërkova dhe bëra një kërkesi të vija këtu vetë, për ta të më vërë të lidu, që të në fund të fundit bashkon të dy emër të një vend, presidentin e universitetit edhe autorin e librit, si shisha unë. E do ishte një gja, një shërbim i bukur, jo thjesht për ne mënyrë personale, por edhe për vendin nga të mija. Vendin nga fatë, do t'ju që soja. Por, let më sot diçka se si vini poezia të Toninit, kur kanë qënë kvinte, kvintaria jo të e parë, botimi i librit parë? Ndoshta, si shnohë me të gjithë, me vajgjët e para, me mendimet e para, ndoshta qysh me të njëri, kjo falja dhe mësus dhe të djetët e të ljubës, nuk kam shenë në vitit e para të shkollës, kam pasë të falu të kemë një mësus të veçan, në Shkodra, njerë ishte një nuk jetën ma, shuk e rëj, në shumë kulturë, a i ka zbuluar të kumë, ndoshta dhe në tim, për të kryuar dhe më ta ushqyër. Ati i dedikohen kryimet e mjetë të para që janë bëtu me shumë revistën atëheshme të kohës pionjeri. E pasaj, dalë nga dalë, kur edhe në Tiranë më shohë me nesme, në shtipin e kohës, dalë nga dalë. Por, roli vendimtar ka qenë, kur poet i shquar Gjevajës Pahiu, dhe ka prezentuar të ke Gazeta Drita në moshën më duke 17 vjeqë. Që në shkotë në esim të në Tiranë. Pasaj më vonë, erdhen krimet e tjera, dalë nga dalë, pak nga pak, si që isha dhe koha, dhe e shtypi ishte paka shumë, jo, sigur sot, i qesëruar, i qesëruar dhe i kufizuar, mund për shemu, dhe. Krim dhe i artistike, po të drita, kush të vinte më kërpar, aty pak zërë i njës, ose gazetat e institucione, si që ishte mësusi, pa të kishim prapë. Një kufizim të qëndishëm, se të bukem në të tjera. Ta se kur vendosë të botonit librin të e qartë? Libri imi parë, ndoshta ishte një anër e kaheshme, e cila me vide demokracisë u bo realitet, edhe me ndohë fillimisht për përmlevë gjitha gjërat më të bukë që në kishin një një nërgjegje, në mendje, në shpirë, e të botoja. Ndoshta, ishtë kam menduar që të bëj një libër. Që kytë, e do në vitin 99, për të shpirtit. Sigurisht që shpritur mirë, nda ju ka shpritur që të botoni sërisht e sërisht. Ky libër më dha një stimul të ri, për të rinjë për, në mishë të mirë, në legjus, ata që në njëri, pa vazhisht se mundësi për në shkundar me gjitha trevat, gjithmon ka qenë në kopizuar, sepse nuk është se është e organizuar puna me shpëndarje me ndyqët, të një shqiptit. Më vonë, në vitve migracionit, ndoshta kanë qenë vide të vendimtarët, e cilët më kanë rikëthyr në rrugët politike, mali për abdeon, për njëzit, për vendim, për gjithë gjithë që në mungonte, në bërëm që të rikëthemi në shpirt në andra, në ndjenja, të këvene ku i kemi lanë të kënjërzit, e ndoshtë aty mërë një impuls tjetër, dhe jo shumë më vonë, dojnë në dritë
libri të bukur pendimi, ka një seri të bukur, sepse nuk isha menduar kur, që do të vinte kësi ka që shpet, falë. Rash në halë për titullë, nuk gëzosha, nuk knasisha asë njerë të ative. Në një ultim të garë në Shqipëri, isha në avion, në duke I vetë si, si ku po këthesha drejtë një vëmi të shenë, dhe më kujtua si ka qenë një dënim që jetë të kishe për ato që bënin në kape, edhe I vinin gujë me të njëmi në shpinë. Dhe e bëmë të gjerën të rrëth kishës për të penduar. Nuk shumë më duhet të gurë. Aja avioni ishte guri I pendimi që kishon në shpinë dhe për këtheshta. Në vendin tim, në vendin im, gjithë I pijë, me ndërën si një kishë, ku të këthesha. Pasë më vonë, I libri të dytë, gurë pendimi. Libri të tretë, ti të dorë t'yllë I një bardë, është simbolik, shumë vetë në kanë thonë, se ti kjo është kështu. Pyllin I bardhë, nga gjithë bota, pyllin I bardhë gjithë bota shqiptarë, bota jime, kuzhinë mje, gjithë njerëzit, gjithë ambientet, që për mua janë të bardha, e kjo është gjithë e pyllin, jemi bardhë që më rafan, kuzhinë lotësi, kuzhinë gjithë shka. Kjo është një simbolika që një në vëndë. E ju këthe e një sërishë në pyllin të uajtë bardhë, me emri ytë në lubrikatër? Emri ytë, nështë ishte një nëzitim për të nëzirë sa më shpet dhe të nëzirë me gjithë kërë që vidin 2012. A shë përëzi lirike, ja kam kushtuar, se gjithë kushtuar në përbajnë të tretirë. Kërëjot në pikrish në këtë kuadrë, në 100 vjetorën e pavarësisë, ku të gjithë të mundohemi pak në këtë vitë dhe një shenë. Ka të këtë. Gjithë mund poezia për shkot në një malë. Ndo shta nuk shkru direkt poezi për Abdhelm, për njërzit e mi, për viset. E të në indirekt, në mjetë metaforë, e të në mjetë metaforë, në mjetë finjeve të padukshme që egzistojnë, e që e përshkojnë komplet për interim dhe të mbajnë të lirë në gjithë mund në Abdhelm në njërzit e viset. Ndo shani projekti atë shumë një vajë? Projekte në bëjnë shumë, se realizohen, jesë gjithmonë në fushën e poezisë. Pa me në gjithmonë që? Gjithmonë në me të... Për t'i bërso krizë në tapë. Ndo shani është edhe një poezije që nuk të lejon të përcaktosh afatët, përcaktosh imit. Janë si vabë dhekët njërë që, të onë të avasë në qëtësonë, shpesonë. E në gjithë në përvajt e detit, në gjithë në shkallë dhe kriani atë tempullin tuaj. Ne egzojmë përvajt. Ne në natë, pa natë në brejt, duke shikuar, duke përhuar, gjithë të formë. Falendim dhe sukses e gjithë manë. Duhet të falenderoj. Në është veçantë. Gjithë institucionin e Universitetit Viktor Hugo duke pirjo nga administratorët, nga profesorët që më kanë prit me një, nuk them respekt, por me një mërëtësit e jashtë zakonshme, si ku... Ashtë se shpritet miku vlajë. Si shpritet miku vlajë, në është edhe pa jo, më kanë kryo një ambient të më rëpullushëm, të një rovë, jam në gjithë shumë emocionuar, bile në tjeve në tje gati edhe mund të dhe të qaj, edhe në hentit. Mjesit poetike gjithmonë janë të pajitushme. Janë të pajitushme, dërte. I përmër edhe juve, si mikët ka hershme të shmo. Shpesë të gjithë jemi për herë tjera. Jemi në pritur, së mishë në sërishë.